Veç mos e mundi mikrofon. Po pas diskutimeve të anëtarëve të Këshillit Drejtues, për çka unë i falenderoj anëtarët e Këshillit Drejtues, ka pas diskutime konstruktive, normalisht edhe me kritika, edhe me propozime, edhe me alternative dhe gjitha tjerat, Këshilli Drejtues në mënyrë unanime ka aprovue këtë deklaratë politike, tekstin e cilës po e lexoj. Deklaratë politike. Këshilli Drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës sot me datë 20 prill ka mbajtur mbledhjen e radhës ku ka diskutuar për zhvillimet partiake dhe politike, procesin në dhomat e specializuara në Hagë dhe procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës së Kosovës. Partia Demokratike si subjekt politik, shtetformues dhe shtetndërtues riafirmon përkushtimin e saj në mbrojtje të rendit kushtetues, stabilitetit institucional dhe funksionimit demokratik të shtetit. Se Kosova po përballet me kriza të njëpasnjëshme politike dhe institucionale, të shkaktuara drejtpërdrejt nga shumica parlamentare, e cila përmes bllokadave të vazhdueshme dhe mungesës së përgjegjësisë shtetërore po e paralizon funksionimin normal të institucioneve, po e politizon atë dhe po e dëmton interesin qytetar e peng nga kalkulime politike dhe interesa të ngushta partiake. Shteti aktual është i dëmshëm dhe i rrezikshëm për funksionimin demokratik dhe institucional të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka dëshmuar gatishmërinë e plotë për të kontribuar në zgjedhjen e presidentit të ri dhe zhbllokimin e situatës, duke mbështetur mundësinë e një kandidati Për Partinë Demokratike, stabiliteti e vullnetit politik dhe seriozitetit institucional nga ana e pushtetit aktual po e pamundëson përsëri zgjedhjen i këtij paragrafi, rrjedhimisht PDK konsideron të përmbyllur kontributin e saj në këtë proces. Në lidhje me procesin gjyqësor në Hagë, kur procesi tashmë është në fazën finale, e saj që vendimi përfundimtar të jetë i drejtë, i paanshëm, politik apo perceptimit të njëanshëm. PDK riafirmon liderëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe në pastërtinë e luftës çlirimtare. Partia Demokratike e Kosovës rithekson dhe kërkon forcim të menjëhershëm të partneritetit strategjik me aleatët tonë si garanci për stabilitetin, sigurinë dhe të ardhmen e shtetit. Partia Demokratike e Kosovës vlerëson se gjendja ekonomike është përkeqësuar ndjeshëm, ndërsa qytetarët po përballen me rritje të papërballueshme të kostos së jetesës. Për këtë arsye kërkohen masa urgjente, konkrete dhe efektive për mbështetje ekonomike dhe lehtësimin e barrës financiare për qytetarët. Po ashtu, Këshilli Drejtues rithekson se zgjedhjet e mbrendshme duhet të mbahen gjatë vitit 2026, me qëllim të forcimit të demokracisë mbrendshme, përfshirjen e potencialit të ri politik dhe ndërtimin e një alternative të avancuar qeverisëse. Do të vazhdojë të jetë faktor stabiliteti, forcë konstruktive politike dhe kjo është deklarata cilën pas debateve në votuar Këshilli Drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës si organ vendimarrës. Zotëri Hamza, zoti Kurti tha se Çfarë ju ka shkruar dhe cili ka qenë qëndrimi i, i juaj? A, a, a ja keni kthyer mesazhin? Uh, atëherë kjo e ka një kronologji. Jam mesin e pak kryetarëve të partive politike që nuk kum vendos vijat kuqe asnjëherë për asnjë subjekt politik. Pas përfundimit zgjedhjeve e kum pranu rezultatin zgjedhor. Kum fol për marrëveshje gjithëpërfshirëse politike. Nuk ka ndodhur. Kum fol dhe kemi dhonë qëndrim si parti demokratike se në rast se ka kandidat të propozuar nga familja Jashari, grupi parlamentar i PD Partisë Demokratike 22 vota do t'i ketë në favor të një kandidati nga kjo familje. E dim deklaratën e zotit Jashari, për mu është e pranushme, është e vlerësume, është familje e cila është pak ma ndryshe se gjithë të, të tjerë për shkak të rolit, kontributit që ka për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Përtej kësaj, nuk kum shku në takime, pa formalizmat të prunë, me një komunikim në WhatsApp, në ditë vikendi, në ndërtesën e qeverisë. Po bre, ndërtesën e qeverisë, në zyrën e kryeministrit, po në zyrën e kryeministrit, sepse është kryeministër i qeverisë të Republikës së Kosovës. Dhe gjatë bisedave, qëndrimi unë ka qenë kë. Presidenti të zgjedhet i propozuari apo e propozuara nga Partia Demokratike e Kosovës, jo domosdoshmërisht që është pjesë e strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe kjo temë nuk është pranu, kum fol për parime, për kritere, për marrëveshje dhe për emra. Po nuk mund është ti me dhonë emrin pa e pas një marrëveshje politike edhe një, e, një pajtim. Tutje, tutje. E, kemi kërku që të kemi ftesë zyrtare, cilën ne do ta diskutojmë mrena struktura Partisë Demokratike të Kosovës në kryesi dhe në këshill drejtues. Ne nuk kemi marrë ftesë zyrtare. Ftesë formale zyrtare nuk kemi pranu. Nuk ka qenë aq e rëndë se ne dim nuk është moti, para 5-6 muajve vazhdimisht i ka dërgu letra Lidhjes Demokratike të Kosovës. Nuk e kemi një ftesë tillë. Ne bazuar në këtë gjendje e kemi ftu këshillin drejtues. Kemi dhonë kohë të mjaftueshme që Zoti Kurti t'i ban përpjekjet e nevojshme që vendit me i dhonë president. Sigurisht se ka pas prioritete tjera. Dhe sot ka qenë e ftuar para disa dite mbledhja e këshillit drejtues, sot kum pranu ne komunikim nga Zoti Kurti ja ban një ofertë. Oferta është kjo, që deputet e Partisë Demokratike të qëndrojnë sallë, të votojnë, të votojnë dhe si rezultat i kësaj Partisë Demokratike i ofrohet, jam shumë korrekt në interpretim, i ofrohet posti i kryetarit të kuvendit me një lloj ndryshimi që Vetëvendosjes me i kalue pozita e nënkryetarit të kuvendit të cilën aktualisht e ka Partia Demokratike e Kosovës. E para kjo s'është serioze, sepse kryesia e kuvendit është e konstitume, kuvendi është i konstitum, janë zgjedhur, janë të votuar, nuk e kemi kontestu këtë çështje, nuk jemi tu fol për kryetar të kuvendit, nuk kemi shku as me lyp pozitë për veti, kemi shku që vendit me i dho institucione dhe stabilitet institucional edhe politik. Dhe e dyta, kjo fare nuk është serioze, dhe treta që shumë e rëndësishme, nuk është as kushtetuese. Për shkak se kushtetuta edhe rregullorja e punës së kuvendit është e qartë. Kryetari i kuvendit i takon grupit më të madh parlamentar të dalur nga zgjedhjet e fundit. Tash grupi ka në kandidon është në drejtën votohet në kuvend. Ndërsa nënkryetarët janë përfaqësues politik të partive politike. Dhe në këtë rast, domethënë, nuk është e mundshme që kjo të bëhet as mrena kushtetutës dhe normalisht që nuk është as pak serioze, shihet qartë që Zoti Kurti me deklaratat e tij prej fillimit ka punuar në drejtim që vendin me çu n'zgjedhje. Ju kujtohen mirë. Fillimisht kuvendi, presidenti. Zotri Hamza, një pyetje. Kur të bëhet? Po Kurti sot ju ka akuzu juve duke thënë që na nuk kemi pasur dy emra nga kryetari Hamza dhe se ne nuk mund të votojmë blanko as në lëvizjen Vetëvendosje, ata nuk kanë dëshiruar të na japin dy emra. A është e vërtet kjo apo A është e qartë ça deklarova? Besoj shumë e qartë. Mirë po ai ka akuzu juve. Po shiko, është punë e tina që ka thonë ai. A sheh këtë sa serioze është prej asajna ku kam rri. Kam rri ofertën për kryetar të kuvendit me një këmbim, një farë transakcioni, një farë pazari politik me nënkryetarin e kuvendit dhe nuk, shiko, punë marrëveshje, mi dho vendit institucione. Dhe gjithmonë këtë përgjegjësi i ka takuar dhe i takon partisë fituese. Edhe në kaluarën ka qenë kështu. E dim rastin e zgjedhjeve të para ku presidenti Rugova e ka dhënë postin e kryeministrit, kanë pas marrëveshje politike, rastin e dytë prap, e gjithmonë kështu vazhdimisht që partia fituese i ka dhënë vendit institucione. Koleg, mirëkuptimin e ju kemi me shku në emision. Në qoftë se ju kisha sikur e LDK-s, a do të kishte pranu Partia Demokratike me një marrëveshje me Vetëvendosjen nëse oferta e njëjtë? Ja, unë nuk po hi në çështje hipotetike, situatave hipotetike, unë po e flas ato çka ne kemi pranu, kjo është ajo çka ka ofru zoti Kurti, vendimi i Këshillit Drejtues është i qartë, normalisht që ne kemi diskutu këtë çështje edhe në kryesi, po për hir demokracisë mbrendshme, respektimit statutit Partisë Demokratike të Kosovës, e kemi thirrë Këshillin Drejtues, kemi debatue gjerë e gjatë dhe në fund është kjo deklaratë politike që për me përmbyllë proces është përmbyllur dhe ne i urojmë partisë fituese 98 deputet të tjerë të Kuvendit të Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë shkurt. Kur preferoni me shku në zgjedhje, sepse qershori po llogaritet Jo. si muj Preferenca s'ka këtu, nuk është, ja, nuk është. Kemi deklaruar dhe ju kemi përmbajt gjithmonë zbatimin dhe respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese është i qartë kristal edhe sa i përket afateve të shkuarjes në zgjedhje dhe ne insistojmë, kërkojmë, presëm, nuk ka kurrfarë logjike tjera as arsye që zgjedhjet të organizohen mrena afatit i cili është i specifikuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Faleminderit shumë.